Ju përshëndet që ku asë ndëruar televizionit të Shqiptarëve të Amerikës, jemi në emisionin Diaspora dhe Vëllindja. Sot do të flasim për përmbajtje në një libri të ri që është aktualisht ka dalë në botim, por nuk është shpërndar. Është libri e vërteta, pavarësia e Kosovës, Diaspora dhe Amerika. Autori është një personalitet i shquar i botës Shqiptare, konsulinderit i Republikës Shqipërisë për gati 30 vjetë këtu në shtetin e Michiganit, është një person që ka dhenë dhe vazhdojnë të japi dhe sot kontributet dhe vazhdushën për qështën barë kontare shqiptare, ato që janë më të rëndësishmet, unë do të veqonja se është personi që ka ideuar, ka realizuar dhe ka hapur shkollën e parë të diplomacisë shqiptaro-amerikane për bashkëpunim me politikanët amerikan dhe mandej, kjo shkollë ka që suksesshme, kjo veprimtari e tij ka që suksesshëm, arriti që të hapen dyrët e Kongresit amerikan dhe mandej të gjithë pionerët e diasporës shqiptare, gjithë nacionalistët që e donin vendlindjen, që e donin Shqipërinë, që e donin Kosovën, u bashkuan si trupi vetëm dhe atëherë vetë rëndësia, kontributi diasporës shqiptare ishte aq e madhe sa janë të rëndësishme këto aktivitete të hedhura në themelet e pavarësisë të Kosovës, pasi pa aktivitetin, pa veprimtarinë, pa kontributin e diasporës shqiptare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk do të kishim një Kosovë të pavarur siç e kemi sot. Dhe kjo luftë, kjo përpjekje nuk është bërë brenda ditës, por janë vite të hershme, të cilat mendoj se i ka përshkuar jashtëzakonisht mirë konsulinderit zoti Egrem Bardha në librin që unë kam këtu pra e vërteta. Zoti Bardha, për të folur për juve, për aktivitetin tuaj, ju keni bërë dy libra si keni thënë tëra. Kështu që unë në hyrje s'mund t'i them dot të gjitha ato kontribute që ju keni dhënë, por ju jeni një person i shquar, jeni i veçantë në diasporë dhe për ato aktivitetet që keni bërë, për kontributet që keni dhënë, jo vetëm juve, por edhe me shokët tuaj, ju keni sjell dy libra. Libri i parë është Pranë dhe larg Shqipërisë, një vetë në komunitet, një libër jashtëzakonisht shumë i mirë, i vlerësuar, dhe kohët e fundit keni sjell dhe librin e vërteta, Pavarësia e Kosovës, Amerika dhe Diaspora. Pse e keni emëruar e vërteta? Të falenderoj për fjalët e mira, por ato që the dhe ti, që edhe unë e vërtetoj, nuk isha unë vetëmi që morë me problemin e Kosovës, për pavarësinë e Kosovës, ishim ne të gjithë. E kur flasim për diasporën, diaspora e Amerikës, që mundi të bëj atë që çdo shqiptar e ka për detyrë. Përsa i përket titulli që ka libri e vërteta, Pavarësia e Kosovës, Amerika dhe Diaspora. Është një libër që në përgjithësi nuk janë të njohura. Dhe e them këtë për fat të keq. Ose mund të shtoj dhe kur janë bërë komente ose në media, është o keq kuptuar ose është thënë e vërteta. Sidomos, si në Kosovë, si dhe në Shqipëri, shumë njerëz ose parti politike në Shqipëri ose në Kosovë, duan të marrin kredi për pavarësinë e Kosovës. Jo se unë në këtë libër nënvlerësoj, absolutisht, lufta e UÇK-s e quaj edhe në libër, e kam thënë të vërtetën që ka qenë një luftë heroike e UÇK-s. Dhe dituria dhe mençuria e udhëheqësit të madh që sot nga quaj heroi i Kosovës, Ibrahim Rugova,
ka dhënë dhe ai një kontribut të jashtëzakonshëm. Por këtu unë kuptova diçka që mungonte të thuhet e vërteta. Si erdhi pavarësia e Kosovës? Dhe këtë e vërtetojnë edhe kryeministri i Kosovës dhe prezidenti Thaçi e shumë e dhjetra udhëheqës të Kosovës për arsyet e tyre që duhet i kuptoni, unë vërtetoj këtu që dhe vetë ata pranojnë. Dhe citoj çfarë thot kryeministri Zoti Ramush Haradinaj. Ramush Haradinaj, kryeministri i Kosovës, Këshilli Shqiptar Amerikan ishte lidhur direkt me atë që njihet si ekzekutivi në SBA. Departamenti i Shtetit, Këshilli Shqiptar Amerikan, arriti të depërtoj në Departamentin Amerikan të Shtetit, gjë që ishte shumë e vështirë edhe e pamundur. Deri në atë kohë për shqiptarët. Ne kemi qenë të vetëdijshëm, vazhdonim deri në lirinë e plot dhe duke marrë parasysh gjithë sakrificat, mirë po, pa mbështetjen e NATO-s dhe të diasporës shqiptare të Amerikës, rruga e jonë deri në liri do të ishte shumë e gjatë, do ishte e rëndë, tragjike, nuk do ta them epilogu i kësaj lufte mund të mos ishte e plot si që është tani. Kosova mund të mos ishte kjo që është sot. Pavarësia mund të ishte e pjeshme, mund të ishim më pak njerëz që jetojnë në këto treva. Mund të kishim qindra e mira të vrarë. Pra, është e pa imagjinueshme të mendosh rrugëtimin tonë deri në liri dhe ndërhyrjen e NATO-s. Dhe kjo mua më bëri që duhet të thonë e vërteta. Po, nga ana tjetër, zoti Bardha, ata që kanë lexuar dy librat, mendojmë se në libri i parë ju keni qenë shumë modest, ndoshta keni korrigjuar dhe vetë vetën, me librin e dytë. Kjo është e vërtet, por me pak fjalë, libri parë ishte më tepër tragjedit familjare që çdo shqiptar me ka kaluar dhe ne kaluam një tragjedi nga regjimi i komunist nga një diktatur e ashpër e egër që humëm dhe një vëllan në një moshë të re, në moshën 29 vjeç, dhe aratisja jonë, pse regjimi na detyroi të aratisemi. Cilat ishin rrethanat që u aratisët, të reja që ju keni sjellë në këtë libër, lidhur me aratisjen? Në këtë kohë, vëllai jonë ishte në burg. Dhe flasim për aratisjen. E para duhet të mos haroj, aratisja nuk është se e shumë interesant kur flasim me jo shpjegoj amerikanëve, ata e quajnë se aratisja e jonë dhe ishte me avion, ishte kaq e lehtë që të largoheshe nga Shqipëria si turizëm. Dhe kur jo shpjegoj, që ka qenë me vdekje. Duhet të dini, bashkëdhetarë, që është më së vërtet, që rojet në kufi nuk kishin urdhër jo të thonë ndalë. Nuk ekziston të fjala ndalë. Të ekzekutonin me njerë, i vdekur. Dhe unë dhe vëlezit dhe nëna, me dy vëlezit dhe me nëna që u aratisë, unë isha 99, më të them 100% i vdekur. Por ajo që ne u trajtuam keq në regjimi, si që thash që vëllai jonë
me emrin Sami. Ai ishte që do dënoj dhe u dënua, u ekzekutua dhe me pushkatim. Këtë unë isha i bindur kjo. Dhe kur i them nanës që sonte, unë isha në ushtri dhe më dharë një leje për 7 ditë, që bëra nënën të sëmurë për vdekje, edhe më dharë një shpërblim, 7 ditë leje. Dhe i them nanës nënë sonte, se jemi, ishim në kufi shumë afër, disa një 15 km larg, por një pyll jo i pyll i që ishte e pamundur ta kaloj një natën që ne kaluam natën, i them sonde do të aratisemi të kalojmë në Greqi, në kufi me Greqi. Ajo filloi me një kuje dhe më bëri këtë pyetje. Horbir, pos djalin ku do ta la? Edhe i them, i e grua, bëu dhe burë. Ne duhet të aratisemi. E di që aratisja është e dhimshme, që të lësh aden, por të them, në qofë se ti vendosë dhe nuk pranon aratisjen, je përgjegjës që të umbaç edhe 3 djemë të tjerë. Dhe ajo me një heshtje filloi me një kuje dhe pas që ishte e tronditur, po me logjikë pas që ajo ishte vendosur që të shpëtonte dhe 3 djemë të tjerë. Dhe kështu, kështu vendosëm. Tani, regjimi, ose sigurimi i shtetit, donin që ne, krejt familjet, të vinim, të bashkëpunonim me sigurimin, dhe me rena, duke gënjur, duke mashtruar, që juve e kini në dorë, juve e kini atë që djali i nënës, vëllai juaj, të punoni për shtetin dhe të lidheni me sigurimin dhe ju do të shpëtoni djalin, atë do të, a ju do të lirohet, do martohet, do të krijoj familje. Kjo ishte e gjë që ne nuk mund të pranonim dhe që nuk e pranuam dhe dinim pasojat se çfarë të ndodhte. Ne do të kalpshim në burg dhe do të ekzekutoheshim. Unë për këtë isha i bindur. Kështu që me pak fjalë kjo aratisja jonë është shumë e dhimbshme, shumë e gjatë. Po kjo ishte konkretisht që unë kisha vendosur dhe vëllezërit e mi, Benefiti dhe Agimi, ranë dakord. Agimi ishte në moshën 13 vjet. Dhe aratisja jonë me të lëna dhe onë, edhe sot kur e kujtoj, me dhimbje të madhe. Kjo ka qenë një nga tragjedit e jetës tonë, të familjes tonë. Zoti Bada, më falë, do të kalojmë në publicitet, shikues të nderuar, kthehemi pas pak.